Një numër i madh besimtarësh në liturgjinë së dielës umblodhën në kishën e Shën Jovanit që është e fundit në bulevardin Serbia. E njëjtë ishte atmosfera edhe në kishën që ndodhet në udhkryqin tjetër. Kur afruam te kisha e tretë e cila gjendet pran kullave të Xhevairit, aty gjetëm një pamje krejtësisht tjetër. Kishë gjysmë të zbrazur dhe mezi 2-3 besimtar. Një pjesë e besimtarëve thonë se ndërtimi i objekteve fetare është i arsyeshëm. Të tjerë ndërkaq konsiderojnë se lagja tani më është ngulfatur nga numri i madh i kishave. Mendoj se mjafton. Ja, këtu çdo të diel mbaj liturgji. Kisha është e madhe dhe mund t'i pranoj besimtarët edhe nga aerodromi edhe nga Novo Lisicia. Kisha duhet të ndërtohen, sepse populli ashtu dëshiron. Le të ketë kisha, po kush të doj le të vi e kush jo. E bekoj personin Çifligane që na ndërtoi këtë kishë. 2 apo 3 më të mëdha po ndërtohen, edhe plus këto më të voglat që janë. Janë të tepërta. Nuk më pëlqen fakti që në çdo semafor filloi të ndërtohet nga një kishë. Unë personalisht e mbështes këtë ide, sepse mendoj se s'ka asgjë të keqe në ndërtimin e kishave. Ato ndërtohen që të përhapin paqe e jo dhunë. Mendoj se është e tepërt. Gjithçka që është e tepërt nuk bën. Gjithçka që bëhet me detyrim nuk është gjë e mirë. Çdo gjë ka kufi. Për gjatë rrugës, ndaluam edhe të një udhkryq tjetër, në afërsi të klinikës ortopedike. Në kishë vërejtëm praninë e priftit i cili të djelave regullisht vjen në këtë kishë, por kishte shumë pak besimtar. Objekti pas meje është një nga 3 kisha që po ndërtohen momentalisht në komunën e aerodromit. Të dyja gjenden në lagjen Novo Lisiqe në largësi prej vetëm 1 km, e treta është në hyrjen e aerodromit me njëherë pas stacionit Hekurudhor. Si që kuptuam nga banorët investitor të këtyre objekteve janë biznesmenet të njohur. Në këtë lagje, krahas këtyre kishave, gjenden edhe kishat të vogla mahalësh në proborët e ndërtesave, të cilat po ashtu janë ndërtuar me mjetet të siguruara nga donacionet, që mjedisi fetar të kompletohet. Në hyrje të Novo Lisiqes, para 3 viteve u ngrit edhe një kryq 50 metra i lartë, i njëjtë si ai që u planifikua të ngrihej në butelë.